para 4 viteve, Partia për Veprim Demokratik dhe Unioni Demokratik Shqiptar, duke parë rëndësinë e Këshillit Nacional, morën pjesë në zgjedhje, ku me përkrahjen tuaj u arrit të themelohet një institucion i cili mbron interesat e shqiptarve në këto lëmi që i përmenda. Dhe sot, ky këshill numëron rezultate të cilat nuk mund t'i mohoj askush. Pas 4 viteve, po dëshmohet gjartë se ne kishim të drejtë dhe gjithsesi duhet të vazhdojmë tutje, sepse përmes pjesëmarrjes në institucione, ne duhet të angazhohemi për pozitën e shqiptarve në luginën e Preshevës. Ne jemi munduar dhe besoj se duhet patjetër të vazhdojmë tutje, këtë se nuk kemi gabuar para 4 viteve që kemi qenë pjesë e Këshillit Nacional, më së miri e dëshmon se sot, se ata cilët para 4 viteve na kanë shpallur si tradhtar, apo nuk është Këshilli mirëfillt për shqiptarët, ata sot po pretendojnë me çdo kusht ta marrin Këshillin Nacional. Pse? Nuk e din, do shta ata din të japin përgjigje elektoratit të tyre më mirë. Vërtet kemi bërë një punë modest, modeste, dhe ajo punë modeste që është e dukshme nga të tjerët, sigurisht se i ka motivua, i ka detyru, do thot, edhe subjektet e tjera që të këndelin. Por, kjo këndelje po vjen pak me vonesa, po do të me kalu 4 vite dhe me uzgjum nga gjumi. Do thot, me pa realitetin dhe me qenë kritik ndaj rrethanave aktuale. Mbi të gjitha është arsimi ajo baza kryesore, shtylla kryesore veprimit të Këshillit Nacional, edhe kuptohet në drejtim rreth teksteve që ka punu Këshilli Nacional, sa ka punu edhe vetë në përpilime e teksteve originale, në të përkëthimet ose prej marjes prej shtetit tam, mbetet një rrugë edhe më të tjetë të vazhdohet në drejtim, dhe ajo të gjitha nuk kuadër të suazave ligjore dhe jo të dilet të trumbetohet se na nuk do t'i pranojmë përkëthimet e teksteve, përpilimet gjysme, dhe do dojmë të marmi vetëm tekstit prej shtetit tamë. Besoj është një qasje krejtë gabushme, nëse mendojmë se duhet pritë, si kur ata mendojmë dhe mëllon, që të është duhet të marmi vetëm prej shtetit tamë, e nëse me ligë nuk lejohet, atëre duhet pritë në zanë stetane dhe me vite, deri sa ajo të lejohet. Ne e dëshmu se ashtu se kemi edhe botë, se kishim drejt, e dëshmu se nuk pa të drejt ata cilët akuzun. Ma dje akuzun shumë rëndë. Janori tyre ka qenë shumë i rëndë. Akuzat që në konë shumë denigrusi. Mirë po koha për dëshmonë të vetë. Punë, vepra, delë si për faqë. Dhe po e shofti se gjithë tash po marim pjesë. Se kjo që ka po ndodhë, Preshevë, Bojanos, Rrugin, Preshevës, nuk o ka ndodhë kërka. Se këtu, shemë, vetë shkolla e Preshevës, që ka po 2800 zanës para 5 vjetëve, ta që ka 1700. Edhe me të thonë, një iri, i një subjekti politikë shqiptarë, se o normal që po shkoj njerëzit, se po ka migrimen të i të Evropën, kjo katastrofë, kjo mjerimi jonë kështë në të moment. Merë në me 1 vjetë, ata që si kanë kry punë e pushtetit lokal, ata që shonë lovë me punësimin e rinis këto, ata që shonë lovë me zhvillimin ekonomik të saj komunit, ata që shonë lovë me halët elementare të saj populate, a i kanë me lishtë para pare, i marin edhe një pjesë pareve dhe prej Ministrisë Finansave për këto dedikime, ata kanë dalë me fushat me titull shpëtim mëse preka vetarë. A shpëtimi ishte ambasadori i Shqipnisë në Beogradë. Edhe me e mëndë kretari i një komune këto, pa dalë me propozim, kështu, shta për gazetarë, se ka bo kështu për një me, që të tërhiqet ambasadori i Shqipnisë nga Beogradë, të shpallët persona në ngrata. Po persona në ngrata mundet me shpallët Serbia ambasadorin e Shqipnisë, apo Shqipnia ambasadorin e Serbisë. Ama, kretari i komunës Preshev, me shpal persona në gratë ambasadorin e Shqipnisë, qytetit tamë, kjo është absurd. Po, kërë një ishte ishte, ne mund të kujtë edhe ka dalë. E, këto janë anomalitë,
këto janë ato që spogujnë edhe mu përbi, a kanë arrit njerëz e mi ushit. Ato për ushitët si patriotizëm. Unë a thëmë, ato gjana që perrezikojnë ekzistencialisht, ekzistencialisht, shqiptarë të lugin, shpesh po shqitën në paketim patriotizmit. Kjo në një mënyrë është edhe aftësi. Po aftësi e mrapsht, e fleçt. Edhe unë besoj që i mërë kjo nuk mundë një shqipë saj populate, ma nëzitë të në pasuaj edhe të ronda që po i kemi.